Kjo është gjendja e rrugës që lidh fshatin Shënmëri të Kurbinit me Mamurrazin. Segmenti me gjatësi rreth 6 kilometra është I pakalueshëm nga automjetet e vogla. Në mungesë të vëmendjes nga pushteti vendor, banorët e Shënmërisë janë bërë bash duke kontribuar financiarisht për rekonstruksionin e kësaj rruge. Rruga është cop-cop, po investojmë gjithë banorët e fshatit, edhe ata me ndihmën atyne si kanë ra poshtë. Ngel tërhis, lemra kushrinin, tjetrin, hatem tërhis, fëmijët e në shkollë, kine I fugonin, ngel më rrugë, vinë vetëm për vota. Ata thonë se fshati vuan mungesën e ujit të pishëm, rrjeti elektrik është I dëmtuar, ndërsa është mbyllur shkolla dhe qendra shëndetësore. Ja shumë I braktis, pa shkollë, pa infirmeri, pa rrugë, dritat e në ato si kanë qenë ka 20 vjetë e pa ujë, edhe kush nuk ka vodur tonë, pakten 40 vjetë. Fare! Shumë problematika është rruga, uj, shkolla, ambulanca, këtu fshat I braktis. Kryetari bashkis nga premtoj me një takim I rast, se do të lejë një mirëmajtës, a janë nga genjeju. Deri 5 vitë më parë në fshatin Shënmëri të Kurbinit, jetonin 50 familje, dërsa sot kanë betur vetëm 20 familje.